Humoristët dhe aktorët e njohur të estradës së Tiranës janë mbledhur në Teatrin e Metropolit për të festuar 60 vjetorin e krijimit të estradës. Në takimin mes artistëve dhe krijuesve të estradës së Tiranës kanë qenë të pranishëm emra të njohur që kanë mbetur në kujtesën dhe historinë e humorit shqiptar. Skënder Sallaku, Skënder Plasari, Anita Take, Irma Libohova, Aleksandër Lalo, Koço Devole, Agim Bajko janë vetëm një pjesë e emrave që dikur performuan në skenën e estradës së Tiranës, për të vjuar me të tjerë artistë si Xhevair Zeneli, Bujar Kapixhiu, Mariana Kondi, Med Bega e tjerë. Estrada e Tiranës u themelua më 2 maj të vitit 1952. Shfaqja e parë që ka çelur aktivitetin e estradës është pikërisht shfaqja me titull Estrada numër 1, ku interpretuan Ramazan Zyberi, Melpomeni Çobani, Enver Dauti, Ana Kçira, Luçi Emiloti e tjerë. Pas suksesit të madh të shfaqjes së parë, Estrada vijoi me një sër titujsh të tjerë si Estrada numër 2, Estrada numër 3 dhe Estrada numër 4. Më vonë ky institucion nisi me shfaqjet e tjera, parodit dhe skeqet të cilat u bën mjaft të dashura për publikun. Estrada e Tiranës ka fituar një sër çmimesh të para dhe të dyta në rang republike, gjatë festivaleve të ndryshme kombëtare që janë zhvilluar ndër vite. Në skenën e kësaj estrade kanë kënduar dhe emra të njohur të këngës shqiptare si Emadhia Vaçezela, Luan Zhegu, Ema Qazimi, Kozma Dushi e tjerë. Por fatkesisht vitet e tranzicionit ishin të vështira për estradën. Niveli artistik i dobët i saj dhe mungesa e vizionit bën që ky institucion ta humb publikun, madje edhe të mbyllet fare duke mos u përgjigjur kërkesave bashkohore, ndërkohë që aktorët dhe këngëtarët e saj i kemi parë nëpër skeçe dhe parodi të ndryshme në televizionet lokale. Drejtori aktuale i Qendrës Kulturore Tirana, Suela Konjari, beson se estrada do të rikthehet fuqishëm duke rikthyer dhe publikun e kryeqytetit, që të mbush sallën e estradës si dikur. Urojmë që ky pohim i bërë shpesh nga zonja Konjari të mos mbetet vetëm në kufirin e dëshirës së mirë.